Mërkurën e kaluar, jënë bo 24 vite që gjyshën edhe gjyshën time, 85 dhe 84 vjeqar, i kanë djekë gjallë në shpi forcat serbe. E kanë djekë shpinë, i kanë djekë... 85 dhe 84 vjeqë? Gjekë dhe monë e Buzhola... I kanë djekë gjallë? I kanë djekë gjallë në shpi. Ne kemi ikë, ne tjertë për pak kemi ikë. Për dalim për UÇK-s... Ata nuk deshën t'ikin, apo nuk ikin ndonë? Skandash me ikë. Deshën të qëndrojnë shpinë të tënë? Deshën të qëndrojnë shpinë të tënë. Kërimi këthy në shpi, kemi gjetë vetëm eshtrat, copat eshtrave kemi gjetë aty. Edhe dhjetë organizimi i policisë dhe ushtrisë serbe.